E dashura ime Migena, nuk e di nga t'ja filloj, sepse sot, në këtë ditë kaq të madhe për ty, mendja më kthehet pas. Shumë vite më parë, tek ajo vogëlushja që ishte zemra e shtëpisë. Ti ishe vajza përkëdhelur e familjes, dhe jo kot e them këtë, sepse mjaftonte të doje diçka dhe të gjithë praponin ta bënin. Veçanërisht babi. Ai të shikonte me një dashuri të veçantë. Sa herë që të shinte, i butësohej zemra. Për ty, babi nuk njinte lodhje, nuk njinte mundime, vetëm dashuri. Dhe ti, sigurisht, e doje më shumë se gjithçka. Por, përveç babit, ti kishe edhe gjithë familjen që të mbante në pëllëm të dorës. Mami, gjyshja, unë dhe vëllai, të gjithë. Ti ishe ajo që na silli gëzim që na mbushe ditën me të qeshura. Si mund ta harroj unë ditën tënde të parë të shkollës? Çanta më e re, fustani më i bukur, flokët e krehura nga mami. Dhe ti, me syt plot lot, vetëm qaje e thoshe, dua motrën këtu. Nuk doje të hyje vetëm në klasë, sepse zemra jote kërkonte familjen. Ishte një ditë që na bëri të qeshnin të gjithëve, por edhe na preku thellë, sepse aty kuptuam se sa shumë lidhje kishe me ne. Vitet kaluan Migena. Nga ajo vajza e vogël e përkëdhelur, u bëre një vajzë mençur, e dashur dhe e thjeshtë. Në shkollë kishe gjithmonë përkushtim, por edhe atë bërgjëtësinë tënde që të bënte unike. Ti nuk ishe vetëm e zgjuar, por edhe ndjeshme, e gatshme të ndihmoje të tjerët. Dhe kjo gjë të bëri gjithmonë të veçantë. Në adoleshencë, sigurisht, pate kapricot e tua, si çdo vajzë e rritur. Herë kishe dëshirë të kuptonin pa folur, herë doje të bëje kokëfortën. Por ne e dinim, kjo ishte Migena jo. Ajo kishte një zemër aq të madhe, sa edhe kur të mërzit e bëje me dashuri. Dhe sot, teksa shoh gjithë këtë rrugë që ke bërë, nuk mund të mos kujtoj se cilin prej nesh që ka qenë pjesë e historisë tënde. Mami, gruaja që sakrifikoi gjithçka për ne. Sot, ajo të shikon me sy të përlotur, por të mbushur me krenari. Zemra e saj gëzon, sepse sheh vajzën që rriti me mund të nisë një jetë e re me dashuri. Babi, për ty gjithmonë ka pasur një vend të veçantë në zemër. Ai të ka përkëdhelur, të ka dashur pa masë. Dhe sot është i lumtur që të sheh kaq të bukur e kaq të lumtur. Gjyshja jon e dashur, që gjithmonë të ka përqafuar dhe të ka uruar vetëm të mira. Ajo sot e sheh bekimin e saj të plotësuar. Vëllai yt, ai që ka qenë gjithmonë mbrojtësi yt. Për të, je motra e vogël që do të mbetet gjithmonë në kujdesin e tij, dhe pse sot i bën nuse. Dhe unë, motra jote, nuk mund të të fshet dot emocion. Ne kemi ndarë sekrete, gëzime edhe lot bashkë. Ti ke qenë shoqja ime më e mirë, dhe sot jam e mbushur me krenari që të shoh nusen më të bukur. Dhe pastaj, është mbesa jote vogël, ajo që të adhuron pafund. Për të, ti nuk je vetëm tezja, por një yll i vërtet. Një ditë ajo do të kujtoj këtë moment dhe do të thotë: tezja ime ishte nusja më e bukur në botë. Migena, sot nuk e je vetëm nusja kësaj dite. Sot je vajza, motra, mbesa, tezja jonë e dashur. Je zemra e kësaj familje, që edhe pse po nis drejt një jetë e re, kur nuk do të ndahet nga ne. Dua ta dish një gjë, ne jemi gjithmonë këtu për ty. Gëzimet e tua janë gëzimet tona, lotët e tu janë lotët tanë, dhe kudo që të jesh, të kesh gjithmonë krah të hapur. Uroj që martesa jote të jetë një histori dashurie që nuk shuhet kurrë, që çdo ditë të kesh buzëqeshjen tënde të bukur, që çdo mbrëmje të flesh me qetësinë në zemër, dhe që dashuria jote të rritesh çdo ditë siç është rritur dashuria jon për ty. Migena, sot nuk do të themi vetëm urime,
Sot do të themi jemi krenar për ty, jemi të lumtur për ty, dhe do të duam më shumë se ç'mund ta themi me fjalë. Qofsh e bekuar gjithmonë, motra ime dhe vajza jonë e dashur. Urime.